Të Shkodrës në fakt me Ministrinë e Arsimit ka nisur përplasjen, ka kohë që ka filluar përplasjen me Ministrinë e Arsimit, që në fillim të marsit në një mbledhje të saj, ka kundërshtuar vendimin e Ministrisë së Arsimit për mesatarën e pranimit në ciklin bachelor të studentëve të universiteteve, duke qenë se gjitha degët e Universitetit të Shkodrës preken konkretisht, pra gjitha fakultetet preken në mënyrë direkte nga mesatarja për të vijuar më pas edhe me kundërshtimin e vendimit të ministrisë për kthimin dhe mënyrën se si do të kthehen studentët në auditore, duke qenë se në një kohë të emergjencës natyrore nuk mund të ketë kthim studentëve, duke qenë se kështu me grumbullimet që mund bëhen me studentët në auditore rrezikohet jeta jo vetëm e studentëve të stafit pedagogjik, por dhe popullsisë së shkollës. Po kështu ata kërkojnë që të mos përjashtohen me këto vendime dhe të ketë shtyrje të zgjedhjeve në universitete dhe konkretisht në Universitetin Shkodrës për zgjedhjen e rektorit dhe dekanëve dhe drejtuesve të Universitetit të Luiz Gurakuqi të Shkodrës. Gjitha këto vendime janë të bazuara në bazë të autonomisë, ligjit për autonominë universitare, ku sipas tyre është universiteti vetë i cili përcakton mënyrën se si do vijohet mësimi, mënyrën se si dhe cilat do jenë kriteret e pranimit të studentëve. Dhe ata kanë kërkuar që gjithë procesi mësimor gjatë kësaj periudhe të përfundoj online pa pasur kontakte me studentët, duke qenë se argumentimi i pedagogëve dhe antarëve të asamblesë së Universitetit Luiz Gurakuqi të Shkodrës, pjesëmarrja e studentëve në auditore në këtë periudhë është shumë e rrezikshme dhe pra një pjesë e mirë e studentëve janë nga rrethet, pra kryesisht nga zona e veriu të Shqipërisë, dhe nuk plotësohen kërkesat e tyre, duke qenë se ata tashmë janë larguar dhe ndodhen në shtëpitë e tyre, duke qenë se ato banesa të cilat i kanë me qira janë të lëshuar nga natyre. Ndërkohë që konvikti Universitetit Luiz Gurakuqi i Shkodrës është kthyer në një karantinë ku të riadhësuarish, qytetarët të riadhësuar vendosin aty, pra nuk plotësohen kushtet minimale për të vijuar mësimin. Shto këtu edhe problemin me mesatarën e pranimit në ciklin bachelor, e cila rëndon direkt autonomin e student e universitetit, por edhe duke rënduar dhe duke krijuar probleme qoftë edhe me situatën ekonomike të universitetit. Në këto kushte, a mund të kryhen në zgjidhjet në universitet, deri kur mund të shtyhet si pas Asamblesë Universitetit të Shkodrës ky proces, procesi i zgjedhjeve në universitet? Procesi i zgjedhjeve në universitet nga Asambleja Universitare e Universitetit Luiz Gurakuqi të Shkodrës është kërkuar që të plotëson kushtet ku edhe studentët të jenë pjesëmarrës në votim, pra mos të privohet e drejta e studentëve. Në bisedat që kam pasur me pedagogë, ata shprehen që është pikrisht ministria cila, pra politika në këtë rast, dëshiron që të fusë duar në zgjedhjet e dekanve, rektorit të Universitetit Luiz Gurakuqi të Shkodrës. Pra, ata kërkojnë që të ketë një shtyre kur situata të jetë normale dhe të ketë një normalitet qoftë me vijimin e procesit mësimor, por edhe studentët të jenë pjesëmarrës, duke qenë se ata kanë të drejtën e votës të zgjedhjes të drejtuesve të tyre. Ndërkohë, përsa i përket asaj që përmendet pak më herët, kryerjes mësimit online edhe provimeve në online, a mund të jenë të vlefshme provimet online, a mund të realizohet i gjithë ky proces i dhënies së provimeve online dhe sa i vërtet mund të jetë? Duke qenë se jemi në një situatë, siç shprehen edhe vetë pedagogët, duke qenë se jemi në një situatë të një pra COVID-19 ka detyruar qeverit, jo vetëm qeverinë e Shqipërisë, por gjitha qeverit e vendeve të botës të shpallin emergjencën kombëtare. Atëherë edhe procesi mësimor, pavarësisht se një pjesë e mirë qoftë edhe stafeve akademike, po qoftë edhe vetë studentët nuk janë të trajnuar siç duhet për të kryer procesin mësimor, atëherë procesi mësimor të përfundoj kështu si që është dhe të vijohet normalisht në procesin mësimor. Pra aqë sa kanë mundësi, duke mos rrezikuar jetet e studentëve, por edhe vetë popullsisë. Kujtojmë këtu se Shkodra është një qytet universitar dhe kemi rreth 130.000 banorë qytetit të Shkodrës. Dikun rreth 12-14.000 student në vit, pra janë pjesë e Universitetit Luiz Gurakuqi të Shkodrës,
dhe në qovë se gjithë këta të mblidhen, atër kjo kryohet një loj problemi sa i përket përhapjes apo dhe shtrirës e infekcionit. Kjo është ajo ku pedagogët e bazojnë gjithë këtë dhe është pikrisht ata shprehen autonomia universitetit, ligji për autonomin universitetit cili përcakton mënyrën se si do vijohet mësimi dhe do jetë universiteti ai i cili do përcaktoj mënyrën se si do vijohet mësimi dhe jo ministria. E ndërkohë që siç e kemi diskutuar ne me herët edhe në lidhjet tona të mëparshme, Simon, që në momentin që konviktet u përdorën për qytetarët e riadësuar, kjo duke shumë qartë që procesi mësimor nuk mund të vazhdonte më normalisht, pasi konviktet për momentin janë të zënë, do të vazhdojnë të qëndrojnë kështu edhe për pak kohë apo jo? Paktën deri tani kemi rreth 21 shtetas të cilët janë të akomoduar në konviktin e Universitetit Luiz Gurakuqi, 5 prej cilëve kanë dalë ditën e djeshme nga karantina, pra kanë shkuar në shtëpitë e tyre, ndërkohë që duke qenë se procesi i riadësimit të tyre ka filluar, tashmë një pjesë e tyre të cilët kryesisht futen në Shqipëri për mes pikës së kalimit të kufitar të Hanit të Hodit, karantinohen në këtë konvikt. Pra do kemi në vazhdim largime dhe mbritje. Akomodime të shtetasve shqiptar të cilët vinë në shkollë riadësohen në konviktin Luiz Gurakuqi.